Qmimet e ushqimit në të gjithë botën janë shumë pra një rekordi prej pëthuese si 2 trilion dolarës në vitin 2022, duke ushtruar edhe më shumë presion da i vendeve më të varfra të globit të cilat rezikojnë të dërgojnë shumë pak ushqime, të dhena të konfirmuan nga Agencija Ushqimit e Kombeve të Bashkuara. Qmimet e ushqimit në botë u rritën e nivelli rekord në muajnë Mars pasi Rusia pushtoi Ukrainën, një prodhues kryesor i drithrave dhe farave vajore. Edhe pse kohët e fundit këto çmime janë ulur disi, gjithsesi mbeten më të larta në krahasim me vitin e kaluar. Rritja e çmimeve po prek kryesisht vendet të cënueshme ekonomikisht dhe pritet të vazhdojë në këtë mënyrë vitin e ardhshëm, edhe pse situata e përgjithshme ofertës bujqësore është vendosur të përmirësohet pak. FAO theksoi se këto janë shenja alarmante për sa i përket perspektivës së sigurisë ushqimore, faturat e importit të ushqimit në botë pritet të arrijë në 1.94 trilion dollar këtë vit, 10% më shumë krahasuar me vitin e kaluar dhe më e lartë se sa pritshmërit. Organizata vuri në dukje se vëllimet e importit të ushqimeve të vendeve me të ardhurat të ulta janë të kurur me 10% pasi kostët e tyre të importit mbeten të pandryshueshme. Importuesit e kanë të vështirë të financojnë rritje në kostove ndërkomtare duke para e lejmruar se shumë shpet nuk do të mund të përbalen më me këto qmime të, të larta, përsa i përket inputeve bujësore, si plehrat të cilat kërkojnë shumë energji për të përduar, FAO tha se kostot globale të importit do të rritë gati 50% këtë vit në 424 miljard dolar duke detyruar disa vende të blejnë dhe përdorin më pak. Kjo në mënyrë të pashmangshme do të qojnë në produktivitet më të ullët, disponu e shmëri më të ullët të ushqimit vendas dhe pasoja negative për prodhimin global bujësor dhe sigurinë në në vitin 2023. Duke par sezonin 2022-2023, agjencia pret që prodhimi i grurit të rritet me 0.6% në bazë vjetore për të arritur një rekord për 784 milion tonë, por shënimet e rritjes priten kryesisht në Kinë dhe Rusi, duke lënë inventarët në rënë me 8% në pjesën tjetër të botës. Megjithatë, në anën pozitive, FAO-fa fa se prodhimi i farave vajore është par duke u rikuperuar me 4.2% për të arritur një nivel të lartë të gjitha korave, përdhimi sheqerit shihet të rritet me 2.6%, ndërsa përdhimi i orizit pritet të mbetet në nivelet mesatare të përgjithshme, falë mbjellje dhe elastike në Azi dhe rikuperimin e përdhimit në Afrikë.